Java e 12 e A Biznet Superiore në Shkodër, në Loro Vërici, Vë Përbal, Vlasnin Vëndase dhe skuadrën e Skënderbeut. Të dyja skuadrat vinë në këtë përbalje pas rezultateve pozitive për Vlasni në fitoren 4-3 në transfert me Tiranën, ndërkohë që Skënderbeu me atë humbje në shtëpi 2-0 për ballë Partizanit. Ju përshëndes miq, mirë se vini me emocionet e kampionatit, mirë se vini me emocionet nga stadiumi Loro Borici në një ndeshje ku pritet me interes për të parë se si do të jenë skuadrat, ku padyshim ajo që është më shumë që bie më shumë në sy është mungesa e lojtarëve të këtë dyja skuadrat. Ndërkohë shohim dhe gjyqtarët e kësaj sfide Regjena mundson më njëherë formacionet. Ky është formacioni i vendasve me qartë në port Gurishta, Krymi, Sali, Bala, Karimanovic, Bajrami, Mala, Doda, Qato e Silva Jago. Formacioni Tomas Bërdaric, Jukaj, Pusi, Gruda, Dela, Ispaia, Malici, Tafili, Zaganjori dhe Brahimi të gatshëm për teknikun Bërdaric. Ndërkohë në kraun tjetër shohim dhe formacionin e Skënderbeut. Shohim dy trajnerët, është Tomas Bërdaric, tani parë për Gjermanin. Tomas Bërdaric, ndërkohë në këto momente do t'ju njohim me formacionin e skuadrës Skënderbeut që luan me Alian Port Vasquez dhe Olivera Premçi, Rabiu, Merlin, Rashica, Vangjeli, Janaci, Shaqe dhe Tajo në majën e sulmit. Tek skuadra e Skënderbeut gatshëm do t'jenë Roku, Kresniqi, Gresda, Pecani, Tare, Nerguti, Zenullari, Franklin, Lincoln dhe Gift, Akpame Gift të gatshëm. Do gjykoj sfidën kryesore Eugene Gjaj, ndihmuar nga Arber Zelia dhe Arber Zala dhe Redi Avdo, ndërkohë që Doriana Miti gjyqtar i 4 në VAR, Dorian Maletaj dhe Kreshnik Bajramaj në Avar. Plani parë për Tomas Bërdaric që vjen start i këtij 90 minutë në stadiumin Loro Borici. Shohim një rreshtim ndryshe tek skuadra e Skënderbeut që luan me Premçin i ndihmuar nga Ramos dhe Vasquez me tre lojtarë në prapavi, Shaqe, Kosta Vangjeli për Ivan Gvozdenovic. Janë dy lojtarët e kraut, ndërkohë që Rapiu e Janaci do t'jenë dy lojtarët që do të qëndrojnë për para mbrojtjes. Pak më i avancuar do t'jetë Juri, ndërkohë që dyshja e sulmit do t'jetë Tajo dhe Rashica. Tek formacioni skuadrës e Skënderbeut në kraun tjetër, ndoshta me një eksperimentim në kraun tjetër, tekniku Tomas Bërdaric luan me Krymin në prapavi së bashku me Bajrami, ndërkohë që Jago e Gurishta, dy lojtarët e kraut, Karimanovic, Sala e Qatu në mes fush, Doda e Mala mbështesin Bekim Balen tek formacioni Kuqebluve. Shohim Vasquez fiton këtë top, nisen me shpejtësi përpara korçarët, Kosta Vangjeli për Tajo, pasimi është i durit, Tajo për vend kaloje, mbyll aty Bajrami. Do të kemi një top që i takon skuadrës Skënderbeut. Këtë Tajo, pasimi është mbrapa, por ndërhyrë lojtarët e Vllaznis, tu kemi një fall, një ndërhyrje të gabuar të qëndërshtrimuesit të korçarëve. Plani i parë për Tajo, luajm titullarët në sfidën përballë Partizanit. Shohim edhe një tjetër, kjo është ndërhyrja ndaj Dodaj. Sërisht është preferuar Dodaj, edhe pse tashmë është rikuperuar Gruda, Ildi Gruda. Kujtojmë realizoi përballë Tiranës 4 gola, do pjeta Bekim Balajt, goli Grudës dhe goli Malës ishin ata që vendosën atë fitore përballë Tiranës në mesjavë. Nuk arrin Shaqe të dalë, gjithsesi topi takon edhe njërë tjetër Skënderbeut, është Ramos, e dërgon mbrapa dhe kapiteni Premçi, rikthyer ai pas kartonit kuq për ballë Elbasanit, mungoi ndaj Partizanit. Kërko ka mungesa
Dumfur është një prej lojtarëve që mungon tek skuadra Skënderbeut për shkak të një problemi, edhe pse ai e përfundoi ndeshjen me Skënderbeun për shkak të një problemi në pjesën e gjurit, nuk është i gatshëm për këtë sfidë sot me Bismarck. Është një tjetër mungesë, një nga lojtarët e rëndësishëm të ofensivës së Skënderbeut. Gjithashtu Albi Doka, mbrojtësi i Krahut të djathtë, edhe ai mungon. Pa Ruar Gërçon, i cili ka disa ndeshje që mungon. Ashtu lënë stol Zenullari sot në lëvizjet që ka bërë tekniku Ivan Gvozdenović, është për të kërkuar më shumë me shaqen për të shtyrë nga e majta. Këtu topi fituar nga Karimanović dhe Mala, provojnë dalin Shkodranën mbrapa pasimi. Sala fton Gurishën në djathtë, niset Qato, por Gurishta është vendosur drejt qendrës, edhe një tjetër Karimanović. Vëndon aksionin sulmues skuadra e Vllaznit. Gjithsesi është me topin kontroll Jago. Jago Karimanović. Vitet kërsimi i tij drejt zonës, e mban topin Karimanović. Mbrapa e dërgon te krymi. Luan sot si qendërmbrojtës. Bajrami e dërgon topin në krahun e djathtë te Gurishta. Sërisht Gurishta. Krymi më pas, edhe njërë tjetër topi përpara, ndërrym Premçi. E marrin lojtarët e Skënderbeut që nuk arrin të dalin. Tu kemi një faull të Tajos, nuk është dakord me vendimin e kryesorit Eugene Gjaja. Kujtojmë që skuadra e Skënderbeut fitonte me shifrat 1-0 me golin e Bismarck, takimin e zhvilluar në fazën e parë të kampionatit në Korçë, në stadiumin Skënderbeu, aty ku Doda i ndëshkoi me karton të kuq për Shkodranët. Jago, shojmë Vllaznin, ky krosim largon aty Vaskes, më pas Juri Merlin drejt Tajo. Provon Dodaj të fitoj topin, lufton Tajo me dy kundështar, Qato, edhe njërë tjetër Shkodranët, tjetër ndërhyrje, këtë herë ishte Ramos, por topi takon edhe njërë Kuqe Bluve, që provojnë të organizojnë manorën e tyre, krymi, e dërgon topin të Gurishta, në presingun e kundështarve, Sala, më pas Mala, edhe njërë tjetër Gurishta, avancon mirë, kalon një kundështar, gjen edhe njërë tjetër sakt Malën, por gabon Mala, mbyll aty Rabiu. Alia nuk kërkon të rrezikoj ai top drejt sulmit. Rashica gjen sakt Merlin. Kohet me njërë Tajo, por i vendosur më mirë Jago Braziliani, dërgon topin brava tek portieri Qari. Mungojnë dy nga lojtarët më të rëndësishëm tek skuadra Shkodrane. Juri Cestojanović, dy mbrojtësit me probleme sot nuk janë të gatshëm në këtë përballje me Skënderbeun. Ndërko që Deliu tashmë dihet mungesa e ti, janë tre lojtarë që i kemi parë titullar tek skuadra e Vllaznis me shumë mungesa të dy kampet, gjithsesi nuk ka justifikime. Kampionati është i gjatë, numri i lojtarëve është i madh në këtë mënyrë. Gjithçka është e llogaritur nga stafet përkatëse për mungesat që mund të kenë. Kosta Vangjeli me këtë top përpara, ndërhyn në Bajrami, më pas Merli, nuk arrin të shërbejë Qato, niset Vllaznia, Mala, kon Bekim Balaj, shohim vrapon Balaj, e mbrin topin, e mban brenda vijave kufizuese, por gabon, i ndërhyn aty Ramos. Do të kemi rivendim me duar, i takon topi skuadrës së Vllaznisë, që mbetet në fazën sulmuese. Jako, pritet kërsimi, është një pasim për Malën, godita është e dobët, kontrolon pa probleme për tiri Alia. Një kojë që bje në sy në Lori Borici është fusha e stadiumit, e cila është
rikonstruktuar dhe tashmë janë në kushte më të mira në Loro Bërici për skuadrën e Vllaznisë, por edhe për të gjitha skuadrat e tjera udhëtuese. Shohim këtu Tajo mbyllet nga Jago. Delmir Jago shohim me sa elegancë kalon kundërshtarët në mënyrë të parregull ndalet. Është rryja Tajos nga Jago, kemi goditje të lirë për Shkodranët. Karimanovic mbyllet. Tjetër i vënë me duar edhe njëherë topi i takon Kuqe Bluve. Do të jetë Jago sërish ai që do ta rivër topin loj. Kon pik pasimi, she Bekim Balajn për kapitenin topi në shqetësimin e Premçit gabon pasimin. Në vend të dalë skuadra Skënderbeu, ndërhyn krimi me kokën pas Sala. Tjetër top përpara. Ramos e lë jashtë vijave kufizuese, rifonje fundore për portierin Alia. Në 15 minuta të para të takimeve, Shkodranët kanë shënuar vetëm 5.6% të golave të këtij sezoni, ndërkohë 9.1% të golave kanë realizuar Korçarët në 15 minuta të para të sfidës. E 10-a minutë luhet në Loro Bërici, 0-0 rezultati. Shohim të dalje të Skënderbeut, por Premçi gabon me atë pasim të gjatë. Ndërkohë mosha mesatare paka shumë është e ngjashme për të dyja skuadrat, relativisht moshë re, 22.9 vjeç mosha tek skuadra e Vllaznisë dhe 22.3 vjeç mosha mesatare tek skuadra e Skënderbeut. Janë edhe një vendasit me Salën që është vendosur lojën në krahun e djathtë aty ku është Erdinis Gurishta, e merr mirë topin, fton malën, ka shqetësimin e Vaskes nga qendra provon të zhvendoses. Edhe një për Gurishtën vjen arkimi në qendër. Premçi, shtat lart i kapiteni mbyll Vaskes. Topi gjatë përpara jashtë vijave kufizuese. Shohim jo, nuk ka sinjalizuar asistenti. E se duket ka një top të dalë jashtë vijave kufizuese. Gurishta. Tjetër ndërhyrje. Ishte Janaçi ai që ndërhyri. Kohet mala, e kthen të top për qatën, goditja nuk është e dura. E marrin topin lojtarët e Skënderbeut. Edhe një herë tjetër Janaçi me shpejtësi del, fton Rashicën shumë i shpejt. Bajrami provon ta mbyll. Rashica i drejtohet zonës. Rashica. Bajrami me një zgjatje aq mjafton për t'ja larguar topin nga këmbët Rashicës. Dojmë në dy sfidat e transfertës në Elbasan Arena dhe në Dush Muça. Ishte spektakular me golat e realizuar Ermir Rashica. Kërko tentoj edhe ndaj Partizanit. Ishte një nga lojtarët që bëri mjaft mirë. Shohim sot në këtë duel Ermir Rashicën. Goditja e parë nga këndi në këtë sfidë takon skuadrës së Skënderbeut. Dëshojmë Korçarët. Vjen arkimi në qendër të zonës. Kjo goditje me kokë kontrollon aty portieri Qarri. Zgjidh situatën në prapavijën e skuadrave Qarri. Jako vën të shtyhet përpara. Ton Malën, brenda zonës Mala me njërsh me goditja. Por e gabuar.
topi takon Shkodranëve. Edhe një herë tjetër organizuar nga prapa vija, Jago ka topin kontrol. Gjithje Jago kon pik pasimi, mbrapa kthehet, nuk ka hapësira përpara për gjetur një shok skuadre. Gjen Dodaj në mbuluar nga Kosta Vangjeli, Dodaj bashkë me topin jashtë vijave kufizuese, Të shohim. Kemi rivendje fundore. Rivendje fundore, duke dorë zgjatur drejt flamurit të këndit nga Eugene Xhaja, por diçka tjetër ka dashur të tregojë gjyqtari Premçi. Topi gjatë përpara Tajo. Fiton duelin Bajrami, më pas Kalimanovic nuk arrin ta marrë top. Niset edhe një herë lojtarët e Skënderbeut, por edhe një herë tjetër gabohet pasimi. Në koshoj Mala, Top në zonë, Bekim Bala, Shëna Bastia, e 14 minut në Shkodër. Vëndësit gjenë avantajin me golin e Bekim Balajt. Shërbimi Malës dhe finalizimi Bekim Balajt. Baraz gjenë avantajin 1-0. Edhe njërë tjetër, kapiteni Shkodranëve, Bekim Balaj, që rrugën e rjetës, 8 gola në këtë kampionat për Bekimin e Shkodranëve. Shojmë edhe njërë tjetër. Mala, me këtë shërbim, gjithsesi duhet parë nëse ka qenë i rregullt apo jo pozicioni. Shojmë edhe njërë tjetër golin. Ai top i marë, ajo hapsire krijuar nga Mala dhe më pas shërbimi për Bekim Balaj. Gjithçka rregull. Nis nga qendra topit, çojm reagimin e Skënderbeut. 1-0 sfida. Do ka bën qato ndërhyrje në minutën e gabuar. Në ditë e lirë. Rapiu, fton Vasquez. Tjetër top që nuk shërbehet për shokët e skuadrës nga Korçarët. Merlin mbrapa lë topin. Kuat Rapiu i sakt pasimi. Ftohet përpara Kosta Vangjeli e ka topin kontroll Kosta Vangjeli. Edhe një tjetër Yuri Merlin mbrapa kthehet Yuri Merlin. Rapiu sërish Ramos. Premçi Rapiu, Yuri Merlin, Kosta Vangjeli sërish, pritet arkimi, Kosta Vangjeli, kalon mjaft mirë Kosta Vangjeli, vjen krosimi, në shtyllë në dy shaqe, e kthehen në kjo goditje, më pas Rashica, mbetet aty topi Qato, nxjerr vllaznin përpara, Mala, kalon mjaft mirë ndaj Vasquez, i ndërhyn ai, por gjithçka e rregullt, nuk ka faull, ambetet i dëmtuar, Mala, vjen lojën, kryesori, Eugene Xhaja, Rashica e merr mirë topin, Rashica, kjo ndërhyrje, ka faull dhe kartoni verd për Artit Krymin. Ndëshkohet Krymi me kartonin e verd për atë ndërhyrje ndaj Rashicës. Të revoltuar Shkodranët, shojmë edhe njërë tjetër, kjo ndërhyrje e Krymit. Eko, kjo është ndërhyrja në kraun tjetër, kur Shkodranit pretenduan për një faull të Malës në ndërhyrjen e Vasquez, por nuk dall gjendje mendimi Eugene Xhaja i ndodhur pranë aksionit. Goditje e lirë për Skënderbeu, në Rashica mund të provojë nga i pozicion. Jemi në këndin e zonës të hyrjes në zonë nga e majta e sulmit të skuadrës së Skënderbeut. Shohim do të kemi një arkim drejt zonës apo një goditje të drejtë për drejtë në portë. Shohim portierin Qarri. Pra topit të Shërashica, njeriu që e fitoi këtë goditje të lirë. Ty lojtarë në murin mbrojtës. E 18 minutë, shohim çfarë do të sjellë kjo goditje e lirë për Skënderbeun, në Rashica. Thank you.
Ja sinjalizimi Eugene Gjajës, niset Rashica, krosimi në zonë, largon Bekim Balaj, jardin në tim të mbrojtjes. Në kohë Rashica këtu nuk arin të mbyllë, edhe një vlastinja qojtë të dalit të tyre. Qato, Qato i drejtojt zonës, Qato vënon në Qato, pasimi, dota! 2-0! Një kundër sur vrestar për skuadrën Shkodranë, finalizon dotaj! 2-0, minute 19, Shkodranë tashmë e dërgojnë ndeshjen në shinat e dura, realizojnë golin e dytë në anë të dodaj. Pasimi sakt i Qatos dhe finalizimi i dodaj. Edhe njërë tjetër shojmë Qaton. Shërben për dodaj, goditja ti. Kevin Dodaj, 19 vjeçari. Realizon golin e parë në këtë kampionat. Me 0 tashmë shifrat për skuadrën Kuqe Blu. Kërko që Ivan Gozenovic vënë t'japë udhëzimet e tjera për skuadrën, ndoshta për të ndryshuar diçka. Rapiu shë lëvizjen e Tajos për të shpasimi. Tajo kërkohet Rashica brenda zonës. Rashica nuk ka faull. Një ndryrët gabuar të krymin dhe i tirë Rashica, por nuk da një dimendim gjyqtari. Topi dhe konë Shkodranë në Gurishta. Braba të krymi. Se si duhet bërë kujdes të këprava vija e Shkodranë dhe krymi është dëshkuar me kartonin e verdë. Qënë tu Qato është ai që e prektodë në fundit dhe i vënje fundore i takon topi skuadrës së Skënderbeut. Topi gjatë i Vangjelit, të ndërhyn Jako me kokën, pas Juri Merlin, gjasakt Rabiun, Rabiu, edhe një tjetër Juri Merlin, zhvendoset nga qëndra, Juri Merlin, kërkohet Rashica, ndërhyn Gurishta, shkon dhe Janaqi atje, rëmbet topin, provon të dalë tashmë nga e majta skuadra e Skënderbeut. Rashica, Rashica, shaqe Janaqi, kërkon të shërbej për Rashicën, mbyllë mjaft mirë aty Gurishta, topi takon në skuadra e Skënderbeut në këtë rivendim e duar. Shaqe e dërkon topin brave të kapiteni Premçi, Kostaf Angjeli, Merlin, edhe një tjetër Kosta Vangjeli, televizje Janaqit, Nërin Bajrami, rëndë gjej balen me pasimin e ti, Nërin me kokë balaj, Premçi, edhe kënë topin braba të Kalia, të bëgjati për tjeri, Tajo, fiton duelin e irorë, më pas Bajrami, Juri Merlin, edhe një Skënderbeu, përvënd të dalë skuadra korçare, Juri Merlin, për Tajo nuk ka në djath, pritet arkimi ti vjen i lartë e i gabuar, i ashtë vjeve këvizurës e rivënje fundore për portierin Qari, jemi në gjysmën e pjesës parë, nërko shojmë edhe njërë tjetër golin e realizuar nga Kevin Dodaj në të 19 minut, 2-0 shifrat. Funksionon në vlasnia në këto 22 minutat të zhvilluara, goli Bekim Bales në minutën e 14 dhe 5 minuta më vonë ishte Dodaj ai që gjeti rrugën e rjetës. Kemi një goditje të lirë, i takon topi edhe një tjetër vllaznis.
Karimanovic pranë topit. Vjen arkimi në zonë. Shojmë Bajrami jashtë vijave kufizuese dhe kemi goditje nga këndi. Goditje nga këndi për skuadrën e Vllaznisë. Vjen sërish Karimanovic, ai që do të provojë arkimin nga këndi. E para goditje nga këndi për skuadrën e Vllaznisë. Topi lart, kontrollon Alia. Provon të lisë me shpesi Rashicën. Dërin Jago me kokë për pas Qato. Shojmë tu Vasquez. Në kohët Kosta Vangjeli në kam në djathë. Rabiu. Në të maçkon topi tek Shaqe. Rashica. Mbështet Shaqe, Rashica, mbrapa Vasquez. Shojmë më të avancuar tashmë Vasquez në rolin e mesfushorit, ndërkohë Juri Merlin provoi çerbente për Janaçin. Edhe një herë tjetër Shkodranët provojnë të dalin përpara. Karim është mala për Karimanovic. E ndjek Janaçi, mbrapa shkon topi te Gurishta. Krymi. Qato. Edhe një tjetër krymi Bajrami. Dodaj. Vismir Dodaj. Por gabon pasimit. E dorëzon topin të kundështarët. Qaqe. Rashica. Edhe një tjetër Qaqe. Premçi. E ka topin kontrol Premçi. Para pasimi i gabuar i Premçit dhe dorëzon të kundërshtarët. Provon të motivojë të tij te Ivan Gvozdenovic, ndërkohë shohim edhe një herë tjetër momentin e pozicionit të Bekim Balaj te goli i parë i skuadrës së Vllaznisë. Diçka rregull. Shojmë tu Dodaj e Kosta Vangjeli. Delfitues Kosta Vangjeli në atë duel ka probleme për mbrojtjen e skuadrës korçare. Shkon topi jashtë vijave kufizuese për t'i ardhur në ndihmë në këto momente. Kosta Vangjeli. Ndërkohë përpara fillimit të kësaj sfide 18 pikë për Vllaznisë, në vendi i tretë për Shkodranët. Ndërkohë që vetëm 11 pikë vendi i tetë në krahun tjetër për skuadrën e Skënderbeut. Në vijim, skuadra e Vllaznisë do të ketë sfidën në datën 9 nëntor për ballë skuadrës së Egnatis, më pas do të jetë pushimi i kampionatit për shkak të impenjimeve të ekipit përfaqësues, ndërkohë që Skënderbeu do të ketë një tjetër transfer në datën 9 nëntor do të jetë për ballë skuadrës së Teutës, skuadra korçare. Do ta mbyll me dy transferta përpara se të vinë pushimet, java e pushimit për shkak të impenjimeve të ekipit kombëtar. Me Egnatin, me kampionin në fuqi në transfer do të jetë Vllaznia, ndërkohë përballë Teutës në transfer në krahun tjetër do të jetë skuadra e Skënderbeu. Shkodranët edhe një herë tjetër kontrollojnë topin. Bajrami kërkon të gjejë përpara Balajn, dhe ko do të ketë më njërë lëvizje
tek skuadra e Skënderbeut. Costa Vangeli nuk ja del. Ndërko Karimanovic me këtë goditje devijohet topi Rabiot më pas Yuri Merlin. Jago përfond të arëmbejt topin, nuk ka faul, diçka rregull. Dhe këtu kemi faul, nuk është dakord Ramos për atë ndërhyrje në Xhinxhaja. Sinjalizon për faul. Henrik Nerkuti në fushën e lojës largohet në këto momente. Costa Vangeli i dëmtuar Nerkuti në vendin e tij. Nerkuti një lojtar mesfushor, të shohim se si do të ndryshojë edhe rreshtimi tek skuadra e Skënderbeut. Karimanovic, bekim bala e pranë topit. Gjithashtu dhe Gurishta largohet mbrojtësi i krahut të djathtë, katër lojtarë në murin mbrojtës tek ekipi i Skënderbeut, u shohin pozicionin ishin favorshëm. Shpesh ka dhëruar emocione në goditjet e tilla. Bekim Balaj ka arritur gjithë rrugën e drejtë, është kapiteni Balaj. Ja shkon këtë herë. Tani parë për Bekim Balaj. Edhe njërë tjetër kjo djathtë e kapitenit. Alia. Topi gjatë i Ramos. Shojmë Shaqe. Edhe njërë tjetër Rashica. Brapa të Krabiu. Ramos vendoset në krah, Nerkuti prek topin e parë, Nerkuti, Ramos. Edhe një tjetër për Nerkutin, por e marrin topin shkodranët që nisën përpara me shpejtësi me Dodajin. Dodaj i dëlesh vjeve kryzuese topi i takon Skënderbeut në rivendje me duar. Nerkuti merr pozicionin e Costa Vangelit. Vasquez, Alia. Nerkuti, zhvendoset nga qendra, kërkon pasim për Rashicën, e kupton Iden Bajrami. Më pas është Jago. Topi gjatë për para, Balaj e ullë për malën, kombinojnë mirë me styre, kërkuat edhe njërë Balaj, nuk e kupton idejnë e malës, Bekim Balaj. Rabiu. Këto për Tajon, shojmë Tajo, rëndë i drejtojë zonës Tajo, Janaci, Shaqe, për i të darkimi ti, Shaqe. Fton Vaskesin edhe njërë në prapa vi, kjo për kapitinin Premqi. Arsujetojnë kërqarët, qërgullojnë topin Ramos. Nerkuti, sërishtë Ramos, Rabiu. Yuri Merlin, për Tajon, e gjenë saktë, por i ndërrymë Bajrami, arëmben topin, provon Tajo. Të rekuperoj, gjithka regull Tajo. Janaci, mbrapa e dërgon të kë Vaskes. Edhe një tjetër, Korçaret, Ramos. Bërdari që kërkon skuadrës të shty për para. Ramos e dërgon të mbrapa të Kalia. Kërkon në Shaqen, Gabon, në jashtëvijave kërvizuese. Rivënje ansore për skuadrën e Vllaznisë. 33-ta minutë luhet në Loro Borici. 2-0 shifrat. Golet e Balaj dhe Dodajt vendosin deri në këto momente fitoren e shkodranëve. Tu ka bën Mala. Vetëm e duar i takon Skënderbeut. Shaqi do ta rivër topin lojë.
Gurishta, Karimanovic, Rabiu e Shqetson, Lërin Janaci, Rashica, spektakolar në triplim, dy kundështar, shohim, rivelim e duar, i takon Skënderbeut, kështë vendimi gjyqtarve, edhe një tjetër shaqe në rivelim e duar, e dërgon Torvin Brapa në zonë të sigur të, të kapitini Premçi, vjen në simin kam në djatë për Nërgutin, Juri, Nërguti sërisht, Premçi edhe njërë tjetër, fton Vaskesin, sërisht Premçi, brapa tek portieri Alia, kërkohet Nërgutin, ndërhyn Jako me kokë, Juri Merlin, Iven e me duar, i fundit e prek Doda, i topi takon Skënderbeut. Juri Merlin, Nërguti, edhe një tjetër braziliani. E dërgon të kërë Rabiu, avancon Rabiu. Rashica nuk arrin të shërbej për shokët e skuadrës, gjithsesi e kanë topin edhe një tjetër në kontrol korçarët. Shaqe, lëviz mirë, gjithje Shaqe, Shaqe. Shaqe, kërkon Juri Merlin, gabon pasimin, Jago mbyll, Karimanovic, gabon edhe i edhe njërë tjetë Skënderbeu. Pasimi për Nërgutin, ndërhyn Jago, për Dodajn. Bajrami, Sala. Jago sërisht, edhe njërë tjetër Sala, mbrapa tek Bajrami. Përfundon minuta e 35 në këto momente dhe 10 minuta nga përfundimi pjesës parë, 2-0 rezultati në favor të Vllaznis. Nuk arrin Ramos të shërbej, Doda i ndërhyn, por e rifiton topin Ramos, edhe një korçarët. Nërguti. Nuk ka faul ndaj Rashicës, gjithçka e rregull. Bajrami kërkon Dodajn në krahun e majt. Jashtë vjeve kufizues e topi. Kemi gabime nga lojtarët e të dyja skuadrave. Nërguti për Premçin, kapitenin. Dhe këtu kemi këtë faul ndaj Rashicës nga ana e Bajramit. E këshillon për herë të fundit Eugene Gjaja, nuk do të ketë më falje për Bajramin nëse bën një tjetër ndërhyrje të gabuar. Do të kemi një karton të verdhë për të. Dodaj kërkon malën, Lorin Vaskes me kokë, më pas Bekim Balaj. Për Qato në pasimi, i ku do ndodhur Qato, e ka topin kontrol. Brava për Gurishtën, pritet Arkini, vjen Rabiu, mbyll. Tajo, përvon qërbej për Rashicën, e merë mirë topin Rashica. Ty lojtarë arinë t'ja largojnë topin, për tiri Qari kontrolon për Shkodranët, me njerë ndërgën kërë në majtë, tek Jago, braziliani, arsueton mbraba e këthen topin, edhe njerë për portierin. Topi gjatë drejt kapitenin të Shkodranëve, ndërhynë aty sakt, Ramos, Merlin, Nërguti, Kërfon edhe një të organizuje manovrën sulmuës e Skënderbeu. Tajo, shumë i tërhequr, Juri Merlin. Vizja është e mirë, për në rrë e Sales është e sakë. Tjetër topi është vjeve ku vizuese. Edhe një tjetër i takon skuadrës e Skënderbeu të rëvënja me duar. Planin parë për Tajo. Merlin, Nërguti. Tjetër në rrë e Dodaj. Tjetër topi shkon jashtë. Edhe një tjetër Nërguti për të rivën loj. Kërët sërish Tajo, provon të ullë, dy lojtarë për në tia, rëmbejnë topin, Karimanovic, Balaj, edhe një tjetër për Karimanovic. Jashtë vjeve ku vizuar se sërish tjetër rivëndje me duar, edhe një tjetër i takon Skënderbeu, në pjetë në zonë në njëti pozicion, në Erkuti sërish për të rivënd topin loj. Në kohë ka një lojtarë të dëmtuar, a jeshtë Bajrami i Shkodranve në duelin me Tajon.
thënë që me këtë fitore Vllaznia do të shkojë në kuotën e 21 pikëve. Do të jetë momentalisht në vendin e parë për të përmbyllur java e 12-a e biznes superiore me takimet që do të zhvillohen në ditën e hënë. Janë tre sfida: Partizani Teuta, Elbasani Dinamo dhe në Balç do të jetë Nadush Muça, Bylis, Laçi. Këto janë takimet që do të mbyllin javën e 12-të a biznes superiore. Më pas do të kemi një pasqyrë më të qartë të renditjes së kampionatit. Këto më sot është zhvilluar në Rogozhin, Arena Ignatia. Ignatia për Ball Tiranës, fitore 1-0 për skuadrën kampione në fuqi. Shohim Bajramin me ndihmën e stafit mjekësor. Nuk e dim nëse do të jetë në gjendje për të vijuar. Ka një shpjegim edhe tek asistenti Nerguti në rivëdje me duar. Nëse duke nuk ka probleme, do të rikthehet në fushën e lojës Bajrami. Nerguti e dërgon topin brava tek Premçi, ky menjëherë për Vaskes Rabiu. Kthehet Bajrami, pozicionohen prapa vi. Dhe Sala pozicionin që në mbrojtësi tashmë vendosën në sfush, në kërë shumë Janaci mes linjave, a i topi marë, këto të Shaqe në kraunë në majtë, pritet Arkimi, Gurisht është kompre në ti, Shaqe, vjen Arkimi, Rashica, ka top pregur me dorë, në duelin me Krymit, topi pregur me dorë nga ana e Rashicës, shumë edhe një tjetë, kjo është momenti dhe faulli në favor të skuadrës të Vllaznisë. Jemi në 5 minutat e fundit pjesës parë. I të rejqë vëmëndi Njagos dhe i kërkon të shvendoset drejt vjes ansore. Balaj, Sala, edhe një tjetër Jago. Kohet pasimi për Doda, në bjullin në lojtarët e Skënderbeut. Jago këmgull mes dy lojtarëve kalon. Gjithi Jago. Ton Karimanovic, Karimanovic, e ka topin kontrol, gjithi Karimanovic, Karimanovic, në fundore, vjen Arkimi, nërkon Shaqe, nërko që Rashica në duelin me Qaton, ishte Jago dhe jërë Qato, ka vetë kultuar Jago, edhe një tjetër shkon topi e zhvijave kuvizuese për të ardhur në ndihmë Andrej Silva Jagos, brazilianit, Shkodranëve. Fut i parë momentalisht për Vllaznisë në 12 ndeshje, 6 fitore, 3 barazime dhe 3 humbje, gjithmonë nëse kjo sfidë të përfundojë me shifrat e tilla. 20-15 gola varazhi, 20 gola të shënuar, 15 të pësuar, në kohë këtu Qato mbyllet në goditje. Ramos, Merlin, ka ndryrë të gabuar të Salës, kemi goditje të lirë. Ko përse i përket sezonin të kaluar në përballjen mes skuadrave, ndeshjen e parë të zhvilluar në stadiumin Skënderbeu të Korçës në 21 tetorin e 2023-it, Vllaznia fitonte me rezultatin 2-0. Autogoli Dufour dhe goli Delajt për skuadrën shkodrane.
ndërkohë në takimin e zhvilluar në 22 dhjetor në 2023 në këtë stadium do pjet triplet e Grudës, autogoli Frashi dhe një goli Bekim Balajt për fitoren 5-0 të Vllaznisë. Njështu shkodranët arritën të merë një maksimumi edhe në transfertën e dytë në fazën e tretë kampionatit, 1-0 me golin e shënuar po nga Bekim Balaj në atë sfidë krymi në shkoj me kartonin e kuq, ndërkohë që Skënderbeu fitonte 5-1 në këtë stadium me golat e Rashicës, Liços, Nikajt, Juri Merlin. Dhe përsa i përket takimit për Final Four, Nika Liço e Rashica realizonin 3 golet e Skënderbeut, ndërkohë që Mala e Balaj shënonin me 11 metrësh për skuadrën e Vllaznisë në 5 takimet që skuadrat u përballën sezonin e kaluar. Këto ishin të dyja pjesë e Final Four. Shohim tu Nerguti, luhet minuta e fundit e pjesës parë. Rabiu dërgon topin tek Ramos, më pas premti për Vasquez. Dihet mungesa e Dumfur në prapavigjet, ashtu edhe ajo e Bismarck përpara. Një minutë shtesë në fundin e kësaj pjesë të parë. Janë kurçarët që provojnë ta mbyllin stund Rabiu në duelin me Karimanovic, ka faull të Shkodranit. Edhe një tjetër Rabiu. Brava tek Premçi. Ramos. Vasquez. Topi gjatë për para. Jago. Në duelin me Nergutin. Nga shvjeve ku vizurës e dërgën topin Jago. Vasquez zhvendosën kanë në majtë e kshaqe, pritet arkimi shaqes, vjen i lartë, të shojmë Nerguti, goditja! Rezikshëm Skënderbeu e mbyllë në sulm të pjesë të parë. Nuk ka më kohë, thot Yujin Xhaja, mbyllën 25 minutat e para, provoj Skënderbeu të rihapte në fundin e pjesës parë ndeshjen, por mbetën të pandryshuara, shifrat e vendosura në minutën e 19, kur Dodaj realizoi golin e dytë, ndërkohë që rrjeta e parë u realizua në minutën e 14 nga ana e Bekim Balaj. 2-0 kryeson Vllaznia me këtë përballje. Një pushim i shkurtër sërish bashkë për pjesën e dytë, drejt për drejt nga Loro Boric. Edhe njërë tjetër me pamje të drejt për drejt nga stadiumi Loro Borici, qytetit Shkodrës, bëhet gati për nisur pjesë e dytë e takimit mes skuadrave të Vllaznisë dhe Skënderbeut. 45 minutat e para të mbyllura me avantazhin 2-0 për skuadrën vendase, skuadrën e Vllaznisë, me golin e realizuar fillimisht nga Bekim Balaj në një asist të Malës në minutën e 14 dhe më pas një kundërsulmi shpejt me qaton që Shërbeu për Dodajn dhe ky fundit arritit finalizoi për shifrat 2-0 të skuadrës së Vllaznisë në pjesën e parë. Vetëm një ndrimin të tyruar, Vangjeli lafush në lojës tek Skënderbeu dhe në vëndin e ti Nerguti nuk ka levizit në formacionet respektive, e sa duke të trajnjerët i besojnë lojtarve që mbyllën 25 minutat e para tek Vllaznia, qarri në port Jago Bajrami, krymi dhe gurista në mbrojtje Karimanovic, Sala e Qato, lojtarët e mesfushës Balaj Mala dhe Dodaj, lojtarët e sulmit. Pritet sinjalizimi kryesorit Yujin Xhaja për fillimin e 45 minutave të dyta. Vjen në këto momente dhe starton pjesa e dytë e takimit, ndërkohë Alia luan në port tek skuadra e Skënderbeut me 3 në prapravi. Ramos, Vasquez dhe Premçi, Shaqe dhe Nerguti, dy lojtarët e Kraut, më pas Janaqi, Rabiu e Juri në mesfush, Tajo Rashica, lojtarët e sulmit për skuadrën e Ivan Gvozdenovic.
Do von me njërë vlasnia të dalë për para. Shojnë tu Dodaj. Mbraba e dërgën Tobin edhe njërë tjetër për Qaton. Jakov tohet në aksion. Sërisht Dodaj. Dhe kemi goditi nga këndi. Kjo është e dyta për skuadrën e Vllaznisë. Karimanovic nga këndi, si gjithmonë. Vjen krosimi. Kërkon topin në këto momente Tajo, tjetër goditi nga këndi e treta për skuadrën e Vllaznisë. Edhe njërë tjetër. Skuadra kuqe blu mbetet për para, 27 minutë luhet. Java e 12 a Biznes Superiore. Vjen kërsimi Karimanovic, largohet këtë herë topi, kapiteni Premçi, nxjerrë Skënderbeun për para, Jago, për fund të mbaj Vllaznini, gjysmë fushë kundërshtare, Mala. Kërkim drejt zonës, edhe njërë tjetër gjen largimin e kapitenit Premçi, tjetër topi Malës drejt zonës, kushton Alia, më pas Qato ka mundësinë e goditjes, në trupin e Ramosit për plaset topi. Dodaj, Dodaj, brënda zonës, Dodaj, Dodaj, shkon drejt fundores, për vënd të këthejmë, bëllet edhe një tjetër, topi që devijohet një tjetër goditi nga këndje, 4-ta, 3 goditje nga këndje, vetëm në këtë pjesë të dytë ishte Nergutje e që mbylli, edhe një tjetër, shkon Karimanovic, për të arkuar nga këndje. Ka një para për portierin Dalia, shojmë qëfar të sjellë, ky moment, dhe kjo goditje nga këndje për skuadrën, e Vllaznisë, vjen krosimi në qëndër, edhe njërë tjetër kapiteni Korçarëve Premçi, ndërkohë këtu çojmë Juri, nuk arrit përfitoj, Qato, i sakti i shpet, e këthen topin brava të Kiago, fton gurishtën në kraunë djatë, e ula i topin, ka shqetësimin e shaqjes, gjen në sakë salën, ku kemi një ndërhyjet, ka buar të salës në shaqjes, gurit e lirë për Skënderbeun, dhe tjetë Vaskes që du të nis nga kjo goditje lirë topin. Plani parë për Salën. Shaqe do vend kaloi Malën, Shaqe Kankulej ka faull, topi pa kon skuadrës së Skënderbeu. Tjetër ndryje gabuar ndaj Korçarëve. Le topin për Vaskesin, Shaqe do ketë numri 3 që do të kryej këtë goditje të lirë. Brava tek Premçi. Ftohet portieri Aliaj për të ardhur në ndihmë prapa vijës së Skënderbeu, topi gjatë i tij drejt Nergutit, ndërhyn Jago, topi shkon tek Rabiu. Tajo e merr mirë, por ndërhyn aty krymi Mala. Ul për Karimanovic. Dërgon topin tek Jago në të majt, kapsira i. Fton Dodaj, niset Dodaj. Arsyton, thjet edhe njërë pas, kombinimi me Karimanovic, Qato, Karimanovic sërisht, Jago, shojmë Jago, umbet topin dhe kjo ndërhyrje nuk i shpëton kartonit të verdhë, Jago, i tyti lojtari ndëshkuar, të kë skuadra Vllaznisë, pas krymit edhe Jago, Rabiu në këtë goditje të lirë për Korçarët. Çojmë çfarë të tentoi Rabiu. Simi drejt Shaqes. E gjen sak Shaqe, Mala Prenti Shaqe, rrëfon krosimin. Qarri arrin kontrolloi dhe të nis me shpejtësi Dodajin. Çojmë daljen e Vllaznisë, vonon Dodaj, fton balën, por pasimisht i ka bërë. Mbrapa kontrollon Alia të këtë skuadra Skënderbeut. E 50 minutë është mbyllur. Vjojmë tjemi me shifrat e vendosur në minutën e 19-2-0 për skuadrën Shkodrane. Rabiu, gjësakt Janaci, Kodner Guti me koka i
Rim Bajrami, Rabiu, tjetër duel i fituar. Premçi me njërë tre çaqes. Vonë gurishta të mbyllë, është qërën të obinë shvjerën të vizuese. Të vëllim i duar për kuqe blu në këmbë, këvozdje në visë njërën kra dhe për dhe rrisë në kram tjetër. Balaj, Malë dhe Rune Vaskes njëftë Mirja Naci, shta që këto Rashica Jan Naci, Tajo edhe një tjetër Rashica vërën të dalin në lojtarët Skënderbeut, tjetër top për Rashicën. Rashica nuk e mbrin, jashtë vija vëkvizuese, rivënje fundore, topi takon për tjeri Qari. Ndeshja e dytë e javës së 12 të Abisnet Superiore, kujtojmë me këtë ka fituar 1-0 përball Tiranës. Kemi pasur mundësi gjithçka ta ndiqni në rrethësh sport, por jo vetëm ndeshjet, gjithçka për sa i përket protagonistëve në emisionin Super Gol me kolegun Gerta Sako, ku edhe pas përfundimit të kësaj sfide do të jemi me dy trajnerët, por edhe me lojtarin e ndeshjes, për të mësuar më shumë nga trajnerët për këtë sfidë, për analizën e tyre, por edhe analizën e specialistëve të ftuar në emision. Si gjithmonë tashmë për këtë sezon dhe dy të tjera do vinin, tre sezone ekskluzivisht Superliga Abisnet Superiore, si bashkë me kategorinë e parë të futbollit. Me kokë shaqe top drejt Rashicës, shojmë Lohina për Bajrami. Krimi është e një krimi të përvon të nëzë skuadrë në e zonë. Karimanovic, fton Malë, krimi në Premçi. Nga pon pasimin, Karimanovic në kom balen, por që cishtë të Ramos, Vaskes. Nga pon e i gjistisish, top i shkon të kja Naci. Nuk arin të kaloj, Salam bjë vetë më një qastë. Niset Rashica në pasimin e shaqes, Rashica i drejtohet zonës, Rashica hyn brenda zonës dhe kemi faul të Gurishtës. Kemi faul të Gurishtës, këtu nuk ka karton, vetëm lëre gabuar. Lëre zonës, shojmë edhe një tjetër. Ka ndalën në mënyrë të parregullt kundërshtarit Gurishta. Janaci pran topit. Të shohim nëse do të kemi goditje në portë apo do të kemi krosim, skem, të gjitha mund të realizohen në atë pozicion. Vjen goditja në portë e gabuar e Janacit. Mundësi është përdoruar nga skuadra e Skënderbeut. Mund kishte bërë më mirë, mund kishte shërbyer për shokët e skuadrës. Shumë të Qari i ka konë skuadrës të mbyllet lartë. Kemi një fundore, një shkelmim e drejtim të gjysë më fushës kundërshtare nga në portieri Qari. E dhe të rrën pas Alia eviton në këtë moment e gëbili nga këndi, por Vlasnia mbetet për para me këtë rivënim e duar pra në flamurit e këndi. Nga djathë ta si gjithmonë do të shkoj e Erdinis Gurishta që të rifër topin loj. Karimanovic, Gurishta, Pritetarkin, Gurishta, edhe një tjetër për Karimanovic, Seris Gurishta. Karimanovic, vjen arkimi, është i lartë, kjo goditje me kokë, shkon njashtë, Dodaj.
nuk arrin të gjej kuadratin autori golit të dytë për Vlasnin. Alia në këtë rrugën e fundorit. Dhe kanë topin tek Premçi. Vasquez po dëgjati ti Koetajo. Bajrami fiton duelin e eror, më pas Rabiot. Arrin të fitoj duelin me Karimanovic, kanë vetë i dëmtuar Qato, Qato përfon ty në zonë. Kemi një simulim të Qatos dhe kartoni verdh. Shkon në katër në militarëve të ndëshkuar me kartonat verdh. Jago Qato, 3 lojtarë të shkuar me karton të verdh. Bimë Korigjimiq, 3 lojtarë të shkuar me kartonat të verdh. Alia Karimanovic nuk ka probleme, gjen lojën në numër 10 i Vlasnis, këtu Bajrami fiton një tjetër duel ajror. Rabiu rikuperon ai. Pas Shaqe provon dalje nga majta Shaqe. Rashica nga Qato, Rashica. Ka fallë në mëngjes që nuk e kthyr dhe shoh se do të kemi një karton për Rashicën. Ka karton për numër 10. Në shkohet dhe Rashica me karton në verë për Skënderbeun, ishte i pari për korçarët, ky karton në verë. Ka të shkeli në kundështarit, në kohë shënë dhe Malën, e cilë këtë fashuba dhe kohë shënë të tjavë, përshka këtë incidentit të ndodhë në mesjarë në sfidën për Ballë Tiranës. Se si, pa probleme serioze për Malën, edhe pse jo në 100% të tij sot, i gatshëm për të dhënë kontributet. Alici dhe Gozdenovic diçka diskutojnë mes tyre. Do të kemi lëvizje tek skuadra e Skënderbeut, kujtojmë në vetëm mendrimi detyruar. Shumë janë bërë të shpeshta për skuadrën korçare. Premçi fiton duelin ajror, më pas Sala dhe fitues nga Yuri Merlin. Topi takon në një kuqe bluve për Malaga, bon pasimi, Rabiu e kon që të soj situatën e kthenë prapa vite Kalijaj, në presigun në balës, topi gjatë dritajos, fiton duelin ajror, niset Nergutin kërë në djate, ka topi në kontrol, Nerguti, Tajo, edhe një tjetë Tajo, me stukur kushtarëve Tajo, gjenë sakrë Rashicën, Janaci! Goditja ti mbyllet. Në shpërcim kam tjetër provon skuadra e Vlasnis. Dodaj është Ramos pranti Dodaj, ngjeri 1-1. Dodaj e ka topin kontroll, nuk i ndahet Ramos, kthehet pas Jago. Dërkon tek Sala, Iliraj fton në krahun e djathtë Gurishtën, e merr mirë topin Gurishta. Karimanovic. Qato, Gurishta. Karimanovic, Gurishta sërish. Preferon në pasimin për Qatën, Karimanovic e dërgon brava të Krymi. Dhe akoma brava të portieri Qari. Bajrami. Fton Gurishtën. Mala. Dhe në tjetër Mala, zhvendosën nga qëndra Balaj. Shkon topit e Kiago. Nërguti pranti, vjen krosimi Jagos. E kon Vasquez me kohë, dërko kjo goditje Salës. E ka bua shumë darë për të dradi tentativa në sëshorit. I bënë në fundore, topi të akon edhe një tjetër portieri Alia. Nërko gati dy lëvizje për Ivan Gvozdenovic. Krasniqi njëri nga dy lojtarët që do t'i dhe në fushën e lojës. Të bëgjati Alias.
Rrën Bajrami. Ban Masa, Franklin Lincoln do tjetë në fushën e lojës. Numri 37 i Skënderbeu së bashku me Krasniqin. Këtëm që ndaj Partizani, Krasniqin luajti titullar. U gabon Sala dhe momenti për të parë ndrimet, lëvizjet tek skuadra e Skënderbeu. I pari që largohet është Janaqi. E mbyll këtu ndeshjen Janaqi për Krasniqin. Kolejtari tjetër i larguar. Shohim është numri 7 Juri Merlin. Dhe në vendin ti është Ban Masa. Ban Masa Lincoln. Tre ndrime tek skuadra Skënderbeut, ka mundësinë në një tjetër ndalesë për dy ndrime, nëse do të duhen për skuadrën korçare. Ko vjen me të njëjtë informacion ka një tjetër Thomas Bërdaric. Ban Masa Lincoln. Penti e rrugën të një mbrapa të Kalia. Topi gjati për tjerit. Kërë në guti, për është ka buar pas të një shvjë e këtë vizirë se e rivënje. Me duar për Shkodranët, në tjetë të jakër që këtë rivërë topi në lojë. Në që bëtë, pa dushim që kërkojnë në administrimin në rezultatit, është ajo që i duhet, ajo që i favorizon. Shifrat 2-0 janë në favorin e tyre. Shënë këtu Bala, në zduke në shtarëve. Jago, ndje Krashica, shkon topit e Gurista. Për Malën, ndje Kë Vaskes. Shkon këtu kemi fal, rrë gabuar ndaj Malës. Nara Vaskes, gëtit e lirë për skuadrën në Vlaznis. Shumë ndërprerje, shumë ndalesa, falët i shumë. Shohim në Vaskes që nuk është dakord në vendimin e asistentit. Ta në para për dyshen Janaqi e Merlin. Lojtarë më se duke në murin mbrojtës është Krasniqi. Ako që Karimanovic pran topit, që ka më ndryshë se një godit e nga këndi këmë moment, këmë njësi për skuadrën e Vlaznis. Në kërësim Karimanovic është në parë doda e në kokë beda dy topi dhe kemi falë në sëmë të lojtarëve të Vlaznis. I takon korçarëve. Premqi me shpërcije dhe gënë topin të Ramos. Me njerë këtë kohë të Rashica. Rrën Jago me kohë. Franklin Lincoln në guti. Edhe një tjetër Rashica në dhjemi me Jago. Rashica e ka topin kontrol. Rashica fton Rabjun për Shaqen. Me njerë shkon topin në kraun e majtë. E kontrolon Shaqe. Krasniqi. Vaskes. Premqi, Rabiu, Ramos, Franklin Lincoln në mbrapa shkon topi, edhe një tjetër Ramos e dërgon të këpërtiri Alia, i gjatë topi ti, Rami fiton duelin me Tau, Karimanovic, Qato, Jako pas, topi gjatë ti drejt bekim balës, Rin Ramos, Rabiu, Nerguti.
edhe një tjetër lutar të Skënderbeut me topin kontrol Vaskes, Alia. Nuk ziton Alia. Tashmë kërkon këtë top të gjatë drejt Tajos. Ka faull të sulmuesit Gumbi Elir, do ju e gabuar ndaj Bejramit. Tjetër ndalesë e lojës. Për të ardhur një ndihmë Bejramit, shohim edhe një tjetër. Krymi e këthen topin brapa të këqari drejt malës e top në rrura bju tu Karimanovic ka fall në i ti Franklin Lincoln e që shkakton fallin ban maska Franklin Lincoln sa po futur në fushën e lojës të skuadra Skënderbeut do t'jemi me guriqtën në këto momente. Krymi Sala Gurishta Krymi Rabiu Rond të dalë skuadra Skënderbeut Shemë Rashica Rashica i drejto zonës Rashica Gjithje Rashica Rashica Ky pasim Byll Jago Qato Rond tashmë të organizohet Kram tjetër Vlasnia Topi gjatë drejt Malës I gabuar Ja zhvjeve këvizuese Vaskes e dërgon me njërë mbrapa të Kalia, ku nxitojnë lojtarët e Skënderbeut. Koha kalon, janë disa avantazhin e dy goleve. Ende nuk po shohim një moment në pjesën e dytë thuajse të dy portierët kanë bërë rolin e spektatorit. Nuk kemi patur raste. Ngon iniciativa, koçarët nuk po arrin të shfaqin anët e qarrit. Ndërko që edhe Vllaznia më shumë mendon për administruar rezultatin. Në Guti Ramos e Vaskes. Shaqe. Rashica u dueli me Gurishtën, gjithë Rashica. Nuk ka faull. Rashicës për goditin në pjesën e fiturës nga Kurishta, për nuk ndanë një mendim një gjingjaja. Karimanovic. Dodaj, mbrapa kthehet. Jago për Bajramajn. Vën presingun skuadra Skënderbeut, kalon mirë Bajramaj. Dërgon topin edhe një tjetër në krahun e majt. Vjen Kjo Hakim, mbyllet nga Nerguti, Rabiu. Franklin Lincoln, shohim daljen e skuadrës Skënderbeut. Franklin Lincoln, shohim ka faull, ka faull. Lui e gabuar nga i qatrës dhe godit e lirë për skuadrën e Vllaznisë. Shohim edhe një tjetër. Kjo është ndërhyrja nga i qatrës dhe godit e lirë. Pecani do të marrë vendin e Ramos. Minuta e 70. Tashmë kryen zëvendësimet të skuadra e Skënderbeut. Pecani fundit që merë vëndin e Ramosit të korçarët. Qërmë kërësim dërhynë me kokë premqi. Ka falë në sulm nga Shkodranët. Ishte Bajramaj i cili me njerë nëziton për të marë vëndin e ti. 20 minuta dhe në fund të kësaj sfide. Kastiqi, Nërguti,
Vasquez, Pecani, e bërë mirë topin, Rapiu, që e dëshmë, një rështim me 4-5 vijë, skuadra e Skënderbeut të dyshja qendrore, Vasquez e Premci, me Mirguti dhe Shaqin, lojtarët e kraj. Kubajrami e dërgon topin brapa tek Qarri, dhe në sakt të Gurishtin në pasimin e ti Gurishta, në dhënë me Rashicën, arrin të kalërë Gurishta. Topin në drejtim të Bekim Balaj, Rinë Guti, është i sakt, edhe një tjetë në dueli me Balaj. Ka falë, të kjo Gjin Gjaja, ndalojen. Dodaj, një sak malën, malën brënda zonës, mala, kërkon apsirën e goditjes, mbyllet, këmbull qato, brënda zonës, vjen arkimi i ti, Dodaj nuk arrin me kohë, Karimanovic e kontrolon topin, brënda zonës, Karimanovic, gjithnjëj, prantish Nerguti, vjen arkimi, largon Shaqe, mala edhe njërë tjetër, mbyllet ty, Franklin Lincoln, më pas Krastiqi, i tënë këtë falë, goditje lirë për Skënderbeut, Nuk parin të dalë skuadra korçare, ashtu edhe Vllaznia nuk është i qartë në finalizime. Metrat e fundit, nuk ka qenë e kthjellët. Gjetur ndoshta golin e sigurisë. Premci, Vasquez, edhe një Skënderbeu, tek Nerguti shkon topin, kam djatë. Ftohet Franklin Lincoln në duelin me Bajramaj dhe merr mirë topin ai. Nuk ka hapësirë përpara, pas kthehet edhe një tjetër Vasquez. Pecani, Krastiqi, hapësira goditjes, vonon Pecani. Ky pasim në zonë i gabuar. Qarri kontrollon. Ja dërgon topin më njëherë në krah në majtë tek Jago. Shohim sa hapësirë ka Jago, shtyn vetë për para, fiton metra. I thi Jago. Gabon pasimin, e dërzon topin të kundështarët. Edhe një tjetër, Skënderbeu, Pecani. E topin drejt Rashicës. Bajrama i Gabon i adhuron topin Rashicës. Shohim Rashica, i drejtojë zonë, zgjithin Rashica. Kjo ndërhyrje e Bajrama i të kemi goditin nga këndi, është e dyta për korçarët. Kërësim në shtu në parë, lërgon krymi, edhe një tjetër, Pecani, mbrapa shkon topi, Franklin Lincoln, pritet arkimi dhe rezonës, vjen, lërgon topin pas Krastiqi e djatha, lërgon Pecani brënda zonës, në dueli me Dodaj, Pecani, e ka topin kontrol, vionej, Pecani, mbrapa, Franklin Lincoln, tjetër arkim dhe rezonës, bedha ty topi, Krastiqi e djatha, Shohim, nuk ka faul, gjithçka rregull, thotë Eugene Xhaja, pretendon një 11 metrësh korçarët. Kryesori nuk dhan të njëjtin mendim, vjon në aksionin për skuadrën e Skënderbeut. Rabiu me një tjetër top drejt zonës, del edhe Qarri grushton Dodaj. Pecani e ndjek në duelin mes tyre. Shohim Dodaj e Pecani, i vetëm e duar i takon skuadrës së Vllaznisë. Ko i kërkon Etapë shkodran që duhet të presin për rifillimin e lojës për të marrë një konfirmim nga vari për atë moment të minutës 75 kur korçarët pretendojnë një 11 metrësh. Shohim ka probleme për qaton. Edhe një tjetër, ky është momenti
nga stiqi, kjo goditje. Dhe më pas Shaqe, cili nuk është lejuar të godas. Shohim se ka patur faul apo jo. Edhe një tjetër, kjo është momenti kur Krasniqi tentoi nga distanca. Kjo është momenti kur pretendojnë lojtarët e Skënderbeut, ndërkohë që Qato merr ndihmën mjekësore, gati Ildi Gruda për të hedhur në fushën e lojës tek skuadra e Vllaznisë. Kem pasi dëmtimi që la për shumë javë jashtë. Tashmë rikthehet protagonist në fitoren në përballë skuadrës së Tiranës dhe sot do të preferohet disa minuta edhe një tjetër. Ky është momenti i duelit mes Krymit dhe Shaqes. Duke që për Eugene Giant diçka është e rregull. Shohim do të nisë me rivendim e duar loja. Kjo që trajneri Thomas Bërdaric diçka diskuton me Dodaj, autorin e golit dytë. Shohim Qato lë fushën e lojës dhe në vendin e tij do të jetë Gruga. Kjo është lëvizja. Kjo është dëmtuar Qato. Në përgjimit e Thomas Bërdaric. Shohim Ildi Grugën. Le të kemi malin tashmë të tërhequn e mes fush dhe Dodaj. Gruda e Balaj do të jenë në sulm. Tre shkodranë për repartin ofensiv të kuqe bluve. Prek topin e par Gruda, por i dhuron rivendim e duar kundështarëve, Nerguti. Tajo në rrimë e kokë, nuk arrinë që bërë për Ashice, në bëllë krymi, tjetër topi është vjetër të vizuese, edhe njërë tjetër i takon Korçarëve, një tjetër i vëni me duar, sërish Nerguti, për Krasniqin. Ty lojtarë shkojnë me një pranti e largojnë topin nga këmbët. Tjetër i vënë me duar, i takon topi edhe një tjetër. Miqve. Gjërin Bajrami me kokë. Nerguti, Pecani, edhe një tjetër për Nerguti, kalon mirë Nerguti, por i ndërhyn Karimanovic, këmbgul Nerguti, Pecani, provohet krosimi, mbyllet, Vasquez, e kanë kontrol, Rabiu, Premçi, Ilir Shaqin ka në majë, mirë shkon topit e ka i, Shaqe, provohet krosimin, i gabuar, fënja fundore për portieri Qari. Premçi me kohë, Gurishta. Dodaj, ka shqecimin e Shaqes, Dodaj. Pas Shaqe gabon, Gurishta. Rikuperon edhe një tjetër Shaqe. Në rrë e Gurishta, se është vjetë e këvizuese, rifënë me duaj, dhe konë Skënderbeu. Në tjetë Shaqe që do të rifërë topin në lojë. Premçi, nuk arrin të largoj si duhet. Ndërim Karimanovic Vasquez. Fton Nerguti nga djatha ka hapësirë, i mund të avancoj vetë. Nerguti vendoset nga qendra, sher Rashicën për të topi. Rashica e merr mirë, gjithë Rashica. E mirë Rashica, i drejtohet zonës. Rashica nuk kuptohet me Shaqen. Jashtë vijave kufizuese, rivënje asore.
për skuadrën e Vllaznis. Gurishta për Balajn. Top drejt të Tajo, del dhe kontrolon për Tiri Qari. Duke që Tajo ka mbetur i dëmtuar. Qemë probleme për Qarin, probleme për Tajon, të dy lojtarët është tri në fushë. Zitojnë në stafet mjekësore, shënë edhe njërë tjetër, kjo është momenti i dëmtimit. Kujtimi me njërë pas përfundimit e ndeshjes me emisionin Super Goal, intervistat me trajnerët, por edhe me lojtarin e ndeshjes. Disa nga reagimet e protagonistëve. Eko, si Tajo, ashtu edhe portieri Qari, do të vijojnë lojën, asnjëri prej tyre nuk ka probleme serioze. I takon topi portierit të Vllaznis, i cili heziton për një qast, ndoshta do të kemi një top të gjatë për para nga ana e Qarit. Kohet Bekim Balaj fiton në uftën najrë me premqin, në pas Dodaj. Gurishta, edhe një tjetër Dodaj. Në thot qaqe për në ti Dodaj. Sërish mbrapa për Gurishtën. Krimi. Qari, topi qati ti. Rabiu. Shaqe, Premqi, Retajos, provon ta ulej, Shkodranët e kam kontrol me Gurishtën, Rapju, zonat top, nuk arrin të dalë për para, edhe një Shkodranët, për ka fal, të të Xhinxhaja. Të qojnë, do të ketë karton të verdh për Gurishtën, do shkohet Gurishta me kartonin e verdh, është vendimi i Xhinxhajës. Edhe një tjetër momenti. Rabiu nuk të goditë të lirë. Gjati Rabiu, kohët nërguti me kokë, dërinë e i është vjerë krizuese. Rivënë e fundore për portierin Qari, 85 minut. Përshkojmë drejt fundit të 90 minutave, mbetën në diçka më shumë se 5 minuta nga përfundimi i kohës rregullt, një pjesë e dytë e vakët, pa raste, e shumë ndërprerje me lojtarët e cilët më shumë kanë kërkuar ndihmën e stafit mjekësor, kryesisht ato të Vllaznisë. Lojë e cila nuk pati ritëm. Në këto 45 minutët e dyta, rastet munguan, për tjere të thua se kam bërë rolin e spektatorve me shumë pak angazhime, asë goditje drejt kuadrateve respektiv. Kjo është ajo që ka shoqëruar këto 45 minutët e dyta. Ko nëse do të shinim sfidat mes skuadrave në ndër sfidat e zhvilluar 67 të fundit, flasim për 29 fitore
të skuadrës së Vllaznisë në barazime dhe 29 fitore të skuadrës së Skënderbeut. 89 me 84 gola varashi në favor të skuadrës së Vllaznisë. Ndërkohë kjo do të jetë fitoria e 30 ndër 68 takimet e fundit mes skuadrave. Ndërkohë në harkun e minutave 75-90, Koçarët kanë përqindje më të mirë realizimeve në këtë kampionat, të 36.4%. Mala lë fushën e lojës i dëmtuar. Shohim vendin e tij, do marr numri 13 Antonio Delaj. Shohim do të jetë Delaj në fushën e lojës së bashku me Delaj, do të jetë dhe numri 40 Ensar Tafili. Delaj dhe Tafili, dy lojtarët që do të jetë në fushën e lojës. Që do të jetë Dodaj, ai që do të largohet, autori golit në vendin e tij është Tafili. U kanë të akademive, Vllaznia ka shënuar i beson talenteve. Dhe me gëzimin e Tomas Bërgaric. Rabiu. Ka falë dhe ti në vide e lirë. Në dalë dhe një tjetër loja. Shëjmë Gruda i dëmtuar. Nuk ka probleme për ilë të Grudën. Në dojnë me Rabiu, shëjmë edhe një tjetër. Karimanovic dhe Jago pran topit. Largohet Karimanovic, që vjen arkimi Jagos në qendër zonës, largohet topi nga ana e shaqes. Rashica, më pas Tajo, çojm daljen e Skënderbeut. Tajo. Kastiqi nuk e merr si duhet krymi e dërgon topin mbrapa tek portieri Qarri që largon më një herë. Ja zgjidhet kufizuesi shkon topi. Do të nërgutu që do të rivër topin në këtë ansore në vëllim më duar. Tajo brapa pasimi për e dërzon të kundështare dhe kuperon një afli Rabiu. Rashica, Rashica në hyrje të zonës i arëmben topin. Krastiqi nuk ka faul, diska regull këtu shumë Delaj në rrën shaqe, rëmbën topin Pecani edhe një tjetër shaqe rrën të këpenqi njëse në këtë moment e minuta e fundit e kohës të regu e thërë një nga lojtarët e Vllaznisë kanë mbetur i dëmtuar. Ndaloi Muxhin Xhaja, stafi mjekësor edhe një tjetër në fushën e lojës. Vjen e njëta melodi. Është sala me sa duket ai që ka mbetur i dëmtuar. Ndërko, kjo është në rrëja e krymit që është vlerësuar e rregullt ndaj Krastiqit. Pak loj efektive në 45 minutat e dyta. Ajo që i duhet Vllaznisë, ajo që i ka shkuar për 7 kuqe bluve për të marrë 3 pikë. 21 sot të Shkodranët pas 12 javësh kampionat. Vendi i parë përposisht pasi duhet për parë dhe për fundimi takimeve që të zhvillohen në ditë në hënë Partizani të rruta në arenën e demave në Elbasan Arena, Elbasan Dinamo dhe në Artush Muqa të Balqi, Bilis Laqi. Në këtë të fundë interesante të tre sfidat të mbetur apo javën e 12.
Vasquez 7 minuta shtesa akorduar nga ana e gjyqtarëve. 7 minuta për të ndjekur në Lora Borici. Alia për shaqen topi. Rapiu. Edhe një tjetër shaqe. Arun kaloi shaqe Kastiqi. Shohim më dalin e korçarëve. Kastiqi, ky pasim për Nerguti, Nerguti brenda zonës e majta. Qari shpëton në këto momente Vllazdin, Nerguti gjen portën, por edhe Qari pozicional edhe një tjetër shohim. Ai top i marrë me të djathtë dhe goditja me të majtën e Nergutit. E treta goditja nga këndi për Skënderbeun. Por një mundësi e mirë për ta bërë edhe më emocionuese këtë fund sfide. Minutat e shtesës. Kastiqi vjen arkimin i qendër, nuk arrin Tajo. Shohim rivendje fundore. Kuan një goditje nga këndi i korçarët, por vetëm rivendje fundore, sinjalizimi i gjyqtarëve. Shohim edhe një herë tjetër. Askush nuk e prekë topin. Fundit ishte Tajo. E takon Qarit në rivënje fundore. Gjithsesi, Skënderbeu shfaqet në fundin e sfidës të minutat e shtesës. Me një goditje me të majtën të Nerkutit. Duk Premqi për Pecanin. Nuk Tafili, Tafili. Vënona i. Vjen në ndihmë Sala Delaj. Dhe Delaj von kaloi shaqen, vendoset mirë shaqe. Një faull të Delaj, goditje lirë për skuadrën e Skënderbeut. Shaqe. Gjatë për para, për Ashicën e gjenë sakë, të ullë Ashica. Dërygur ishta, e mbet topin Rashica. Bajrami, jargon nga prapa vija Shkodrami, Rapiu, edhe njërë Skënderbeu për vënd shty për para, Franklin Lincoln, Ndërin Sala, ja rëmbet topin, Jagon Kralemark, Nisit Baziliani, që levizin e grutës për të pasimi për Nerguti, e një prezentim mjaftë mirë sot, mbrojtë si kraut të djathë, Henrik Nerguti, Roktu Pecani fiton topi, Krastiqi e djathëta! Edhe njërë tjetër, Qari shpëton Vllazdin, ajo e djathë e Krastiqit. E merë sërish topin, gjithje Krastiqit, ndale në mënyrë të parregull, godinë e lirë për korçarët. Shohim edhe njërë tjetër, mes një numër të madh lojtarë e Shkodran, ajo goditje e Krastiqit, gjenë në grushtimin e portierit Qari. Dy mundësi që vinë në kohën shtesë për korçarët, në të dyja, Qari thirret në apel, reagon mjaft mirë, mban Vllazdin me 0 gola në këtë ndeshje. Portieri Kristi Qari, 24 vjeçari, cili ende nuk ka festuar 24 vjetorin, 22 vjetor, mbush 24 vjeç Kristi Qari. I besohet të prej 2 sezone e shporta skuadrës së Vllaznis. Luhet minuta e 5 të shtesës. Topi gjatë i Qarit, të balaj nuk arrin me kohë. Nerguti, Rapiu, edhe një Skënderbeu. Për vonë në fund të kësaj sfide, topi drejt Rashicës, mbyll Gurishta. Sala, fton Delajn. Shaqe, në duelin me Delaj, në fitues Delaj. E të pranë me mbajtjen e topit, Rabiu i ndërmjet, një rëmben, Kastiqi, Franklin Lincoln. Edhe një tjetër Rabiu, sërish Franklin Lincoln. Tajo, nuk kombinon dot me Pecani, Delaj e për Shkodranët, kërkon pasimin për Bekim Balaj, në qojmë, Balaj i drejtojt zonës, Balaj, Balaj, Lëvizja e mirë, Balaj, vonon, vjen goditja, jashkon, Bekim Balaj. Çfarë mundësie për kapitenin e Shkodranëve për të vullosur çka në këtë përballje. Edhe një tjetër shohim ky është momenti, pozicion i rregull i Bekim Balaj. Rashica
për Krasniqi. Krasniqi, Nerguti, ka mundësi, Nerguti e djatha! Mbi kuadrat, Henrik Nerguti. Edhe njërë tjetër, vjen goditja Henrik Nergutit. Mbi kuadratin e portës e djatha. E treta mundësi në kohën shtes për Skënderbeu. Dy goditje në portë ndalura nga Kristi Qari dhe kjo tentative në Nergutit e cila shkon mbi kuadratin e portës. Jemi në këto momente në minutën e fundit të shtesës, edhe një tjetër korçaret me Pecanin që fton sërish Rashicën. Nuk e kupton një djene Pecanin dhe Rashica e marrin topin Shkodran, Karimanovic. Kondela e në mbyllë aty, Franklin Likol. Shaqe Premçi. Vasquez, edhe një tjetër Premçi. Lapiu, Premçi sërisht. Ka shesim në Ilfi Grudis. Alia, topi gjatë. Pecani. Në bat topin, gjithje Pecani. Nerguti është vendosur në kamën e majtë tek Krasniqi, por golista kupton idenë. Shaqe Rabiu, Krasniqi, Krasniqi, gjithje Krasniqi. Edhe njërë tjetër kërkohet Nerguti, por Qari del dhe kontrolon. 7 minuta dhe shtesës janë mbyllur dhe këtu një gjithë gjaja i e fund dhe kësaj përbalje mbyllur gjithë shka në Lorë Borici. Vlaznia fiton 2-0 për balë Skënderbeu në ndeshje në javës të 12 të Abiznet Superiore. 3 pikë që skuadrën Kuqe Blu, skuadrën e Vlaznisë në gjithi në kodrën e 21 të pikëve në vëndin e parë momentalisht pasi java e 12 do të mbyllet me 3 takime të tjera të cilat do të luhen në ditën e hënë. Kujtojmë edhe një herë shënoi Bekim Bale në minutën e 14 dhe dy fishimi erdhi në të 19 nga Dodaj, që nga një moment nuk patën më ndryshime në rezultat dhe kështu Fuqe Blu të arrin të marrin fitoren në Loro Borici. Në kuotën e 11 pikëve mbetet në krahun tjetër skuadra e Skënderbeut. Miq, ishte gjithçka nga stadiumi Loro Borici për këtë përballje. Shijuat fitoren e Vllaznisë përballë Skënderbeut, por intervistat dhe trajnerët e lojtarëve të ndeshjes do t'i kemi më njëherë në emisionin Super Gol me kolegin Igor Tasako. Bashkë miru dëgjofshim në transmetimet e tjera.